Ky prag sezonit turistik e ka gjetur dursin me rrugë të ngushtuara dhe trotuare të zjeruar pa llogaritur rreth rrotullimet që kanë bjerë si kërputat pas shiut. Kjo praktikë ndjekur fillimisht në lagjen numër 13 ose siç njihet plazhi, pasoi edhe në brendësi të qytetit. Investimet publike janë shndruar në një kosto shtesë për taksa paguesi dursak, pasi kanë thelluar një problem të trashëguar ndër vite, që është mungesa e vendqëndrimeve të automjeteve ose thjesht parkimeve, pa haruar trafikun e shtuar në çdo segment rrugor, qoftë ai edhe dytësor. Projekte që vijnë në zbatim pa konsultim me grupet e interesit dhe që sjellin pasoja të pariparueshme në qytet. Trafiku dhe mungesa e parkimeve janë shqetësimi përditshëm i çdo drejtuesi automjeti në Durrës. Fillimisht u ngushtua rruga e plazhit e papëlqyer si nga banorët e zonës ashtu edhe nga turistët e pushuesit. Bulevardi Dyra ishte shembulli i parë brenda në qytet që u pasua me projekte të tjerë me ngushtimin e rrugëve për automjetet dhe zërimin e trotuarëve. Ky bulevard u shtrua me kaldrom, por është dëmtuar dhe duhet të rikualifikuar përsëri. Investimi në sheshin Velira nuk ka shërbyer për zgjidhjen asnjërs prej dy problematikave të sipër përmendura. Në Durrës është e vështirë që të gjesh një vend parkimi gjatë ditës, ndërkohë që jo rallëherë para dhe tetraplegjikët kanë shprehur shqetësimin e tyre pasi vend parkimet e dedikuara për ta zihen nga automjete të ndryshëm. Ndërkaq, një numër jo i vogël subjektesh tregtare kanë gjetur si zgjidhje vendosjen e karrikeve apo objekteve të tjera në rrugë për të ruajtur të lirë një vend parkimi. Qendra e qytetit duket se po thith të gjitha investimet e infrastrukturës rrugore pasi vetëm për të gjatë viteve të fundit janë investuar mbi 15 milion dollar. Këto investime me miliona kanë konsistuar në ngushtimin e rrugëve dhe zgjerimin e trotuarëve, duke paralajmëruar kështu një kolaps në trafikun rrugor për këtë sezon veror. Një tjetër realitet ofron periferia, ku rrugët janë të pasfaltuara, të pandriçuara dhe të mbushura me gropa, thonë thjesht të lëna në mëshirë të fatit. Mungesa e investimeve në periferi dhe trafiku dhe mungesa e parkimeve për automjetet kudo janë rezultati investimeve të përsëritura dhe të pamenduara në rastin më të mirë që kanë shndruar Durrësin në një qytet të pajetueshëm.